Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Me ju sonte, Arlinda Sejda. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, këto janë lajmet qëndrore në Tribuna Channel. Ju njohim me titujt kryesor. Përballje tensionuese mes kryeministrave Mustafa e Vučić, shefat e qeverive nuk lëkundën nga qëndrimet. Gjykata speciale për Çan Kuvendin, deputetët vendosin të premten për të. Marinësat Amerikan gati për të ndihmuar forcat e sigurisë Kosovës, mesazhin e sjell vetë sekretari i forcave detare. 680 milion euro po ju falën qytetarve dhe bizneseve. Vendimi i ekzekutivit merr përkrahje edhe nga legjislativi. Temat e nxehta që janë futur në agjendën e takimit mes kryeministrit të Kosovës, Isa Mustafa, dhe atij serb Aleksandar Vučić, nuk pritet se do të gjejnë zgjidhje. Kjo për faktin se palët kanë qëndrime diametralisht të kundërta si për Asociacionin e Komunave Sërbe, si për Telekomin, ashtu edhe për liçenin e Gazivodës. Me tensioni është përshkuar takimi maratonik mes kryeministrit të Kosovës Isa Mustafa dhe ati serb Aleksandar Vučić. Pak detaje janë nxjerr nga Brukseli, megjithatë burimet e Tribuna Channel kanë bërë me dije se në takim janë shpërfaq mos përputhjet në qëndrime me palën serbe, si për Asociacionin e Komunave Serbe, ashtu dhe për atë energetik dhe për liçenin e Gazivodës. Sipas burimeve, kryeministri Mustafa ka insistuar që Asociacionit të Komunave Serbe të mos i jepën kompetence ekzekutive. Sipas palës kosovare, asociacioni do të ndjek modelin e asociacionit ekzistues të komunave në Kosovë, duke u bazuar në ligjet ekzistuese të Kosovës, të kërkuara nga marrëveshjet e Brukselit e 19 prillit 2013. Në përputhje me ligjin e Kosovës, asociacioni nuk mund të ketë kompetenca ekzekutive dhe as mbikëqyrëse. Qëndrimi i Kosovës ka qenë që diskutimet mbi çështjen e asociacionit mund të bëhen vetëm kur të shpërbëhen të gjitha strukturat paralele të Serbisë në Kosovë, kur të fillojë së zbatuari marrëveshja për drejtësi, kur të shpërbëhet e ashtu quajtura mbrojtja civile, si dhe kur të largohet barrikada në urën e Mitrovicës. Para takimit të përbashkët, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Federica Mogherini, fillimisht i ka takuar përfaqësuesit e delegacionit serb, pastaj delegacionin e Kosovës. Bisedimet rreth marrëveshjes për Telekomin edhe në javën e shkuar kanë qenë objekt polemikash ndërmjet ekipeve negociuese. Sa i përket energjetikës, autoriteteve të Kosovës ende nuk ju është dorëzuar kontrolli mbi nën stacionin e Vallaqit, gjë që pengon normalizimin e situatës së energjisë në pjesën veriore të Kosovës. Sipas palës vendëse, ekzistenca e strukturave paralele krijon pasiguri në funksionimin e punës në hidrocentralin e Gazivodës. Zgjidhje po kërkohet edhe për kodin telefonik ndërkombëtar. Deri më tani është propozuar kodi 383. Edhe barrikada mbi lumin Ibër në Mitrovicë e ashtu quajtur Parku i Paqes do të jetë në tryezën e Mustafës dhe Vučićit. Sipas raportit mbi gjendjen e zbatimit të marrëveshjes në Bruksel për Parkun e Paqes, është punuar në dizajnimin e planit të revitalizimit dhe gjatë ditës së sotme pritet të akordohen procedurat për zbatim. Deputetët e Kuvendit të Kosovës përfundimisht do të vendosin të premten lidhur me themelimin e gjykatës speciale. Ende nuk është e qartë nëse po të njëjtën ditë atyre do t'ju kërkohet edhe miratimi i projekt ligjit për këtë gjykatë. E specialja u bë shkak që opozita në mënyrë demonstrative të lëshojë mbledhjen e kryesisë. Për herë të dytë, kryesia e kuvendit ka proceduar për seancë ndryshimet kushtetuese të cilat i hapin rrugë krijimit të gjykatës speciale. Ndonse opozita kishte braktisur në mënyrë demonstrative mbledhjen e kryesisë, me të hapur diskutimi për specialen, kjo nuk e ka penguar majorancën që të therras për të premten e kësaj jave seancën e veçantë plenare me një pikë të vetme të rendit të ditës, atë të shqyrtimit të amandamenteve kushtetuese. Kreu i kuvendit Kadri Veseli kërkoi unitet kashi speciales, a i tha se situata në të cilet gjendet vendi është shumë e veçantë, duke kërkuar që kjo kohë të mos i ndaj pozitë e opozitë, por të jenë të bashkuar. E rëndësishme o shtetin
dhe sovranitetin e Republikës Kosovës askush nuk do ta cenoj, po një të kohë duhet përgatitëm se do të kemi vështërsi cila do të balavacuan disa nga nesi ish luftetar të lirisë. E në anën tjetër, shefat e grupeve parlamentare opozitare që kishin braktisur mbledhjen e kryesisë, akuzuan shumicën parlamentare për gatishmërinë që po tregojnë, karshi votimit të gjykatës speciale. Glauk Konjufca, shef i grupit parlamentar të vetëvendosjes, tha se qëllimi i majorancës është që përmes kësaj gjykate, vendit i paksohet edhe mëtej sovraniteti. Pra në nivelin e gjykatës themelore, në nivelin e gjykatës apelit dhe në nivelin e supremes, po cungohet sistemi jonë gjyqësor. Donika Kadaj Bujupi në mënyrë demonstrative ka grisur projekt ligjin për gjykatën speciale. Prandaj përgjigja jonë në këtë projekt ligj do tjetë që ne, ashtu si sot simbolikisht po e shkym para medjave dhe para opinionit, edhe në ditet e ardhshme do të bëjmë të gjitha veprimet e duhura që ky bizaritet dhe këto veprime bizare nga ana e qeverisë dhe nga ana e majorancës të ndalohen. Në vijim e partitë më të mëdha opozitare është edhe Nisma për Kosovën. Valdeti Bajrami ju ka kërkuar deputetëve të dy taborëve që të mos votojnë të keqin më të madhe të vendit. Nuk do të jemi asnjë herë pjesë e parlamentit ku do të cungohet sovraniteti i vendit. E një ditë para seancës së premtes do të mbahet seancë e rregullt plenare ku do të jenë gjithsej 14 pika. Në këtë seancë për herë të tretë është proceduar edhe interpelanca e ministrit të punëve të jashtme Hashim Thaçi në lidhje me demarkacionin me Malin e Zi. Nga ne që i mbojmë. Sekretari Amerikan i forcave detare, Rej Mabus, ka qëndruar gjatë ditës së sotme në Prishtin. Ai është takuar me komandantin e FSK-s, Rahman Rama, si dhe ka shprehur për krajen e plotë të marinësave Amerikane kashi forcës së sigurisë Kosovës. Forcat e sigurisë Kosovës në të ardhme në mund të kenë bashkëpunim edhe me marinësat Amerikane. Kështu ka deklaruar sekretari Amerikan i forcave detare, Rej Mabus, i cili ndodhet për vizit në Kosovë. Mabus ka deklaruar se forca e sigurisë e Kosovës do të ndihmohen nga marina Amerikane në format të ndryshme, dhe kjo fal angazhimeve të reja të marinësës Amerikane në për Evropë. Marinësa Amerikan ka 11 angazhime gjatë këti viti në për vendet të Evropës. Ne do të zhvillojmë ushtrime me ushtri të vendeve në komunikim logjistik e fusha të tjera. Unë mirëpres zgjerimin dhe thellimin e punës së marinësave me FSK-n dhe qeveria jonë do të jetë angazhuar për bashkëpunimet me forcën e sigurisë së Kosovës, përdrejsa ato të lëvizin drejt sigurimit të paqes, stabilitetit dhe sigurisë, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Këto deklarata Mabusi ka bërë në një konferencë për media pas takimit që ai kishte me komandantin e FSK-s, Rahman Rama. Në konferencë Mabusi nuk ishte i shoqëruar nga askush, përveç ambasadores amerikane Tracy Ann Jacobson. FSK-ja e ka marrë edhe një lajm të mirë. Kjo forcë për herë të parë do të jetë pjesë e ligjit për armët. Këtë ka konfirmuar për Tribuna Channel Nureddin Ibishi, antari Komisionit për punë të brendshme dhe siguri në kuvendin e Kosovës. Plotësim ndryshimi i ligjit për armët dhe ati për armët, pajisjet dhe municion të institucioneve të sigurisë në vend do t'ja shehajrin edhe forca e sigurisë të Kosovës. Me ndryshime që do të pësojnë këto dy ligje, parashihet që dhe kjo forcë të jetë pjesë e tyre. Përfshirjen e FSK-s në këto dy ligje, Nureddin Ibishi, antari Komisionit për punë të brendshme dhe siguri, e konsideron si avantazh në këtë fazë. Tash një formë jap një pozitë veçantë edhe forcat e matosa, dhe pse një formë e ka qenë si endarë për mu kompetencës të tashme që farët kanë FSK-ja që komati për aspektin e emergjensa, me gjithse me emergjensa kalva edhe me forcat e matosa, dhe se cilit vend edhe NATO ka një aspekt të angazhimit edhe në emergjensa. Pra, flasim për aspektet apo kompetencës që do të fitoj me riemrim apo me transformim edhe aspektin e mbrojtjes sovranitetit e tërsisë territoriale të Kosovës.
Grupët punuese të këtij komisioni kanë hartuar së bashku me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe ekspertët ndërkombëtar ndryshimet e këtyre ligjeve. Komisioni pritet që në mbledhjen e ardhshme të shqyrtojnë ndryshimet dhe këto të fundit t'i përcjellë për në kuvend. Ibishi ka thënë se për shkak se këto ligje kanë qenë mbi standardet evropiane dhe nuk kanë qenë të zbatueshme në Kosovë, janë ndryshuar dhe janë bërë në përputhje me dispozitat e Bashkimit Evropian. Ai ka sqaruar se me formimin e forcave të armatosura të Kosovës do të ketë ligj të veçantë, por ky ligj do të vijë vetëm pas ndryshimeve kushtetuese dhe miratimit të ligjit që lejon formimin e forcave të armatosura të Kosovës. Komisioni për Buxhet dhe Financa e ka proceduar për lexim të parë projekt ligjin me të cilin parashihet që të gjithë qytetarëve dhe bizneseve të ju falen borxhet që kanë ndaj kompanive publike. Ndonse deputetët kishin vërejtjet e tyre në këtë projekt ligj, ai u vlerësua si i nevojshëm. Shuma e borxheve të cilat do të falen parashihet të jetë 680 milion euro. Komisioni për Buxhet dhe Financa i ka dhënë dritën jeshile projekt ligjit për të propozuar nga qeveria për faljen e borxheve publike. Edhe pse antarët të këtij komisioni kishin vërejtjet e tyre, ata e kanë votuar një zëri këtë projekt ligj. Safete Hadorxhonaj, antare e Partisë Demokratike të Kosovës në këtë komision, është shprehur pro faljes së borxheve për qytetarët, por jo dhe të bizneseve të fuqishme. Hadorxhonaj ka kërkuar rishikimin e këtij projekt ligji. Dhe unë mendoj kryetar që ne duhet ta bëjmë një rregullim të këtij ligji që vërtet bizneset të cilat janë të fuqishme kanë pas mundësi me i pagu obligimin ndaj shtetit, nuk i kanë pagu, ato nuk kanë arsye që të falen. Përndryshe ne po i demoralizojmë të gjithë ata të cilët mendojnë për funksionimin e këtij shteti. Bali Muharremaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se me këtë ligj po synohet që të amnistohet klientela e partive në pushtet. Ky projekt ligj sipas tij do të ndikojë tek taksa paguesit e rregull të shërbimeve publike. Me këtë depozit delikate vihet edhe administratat ativore dhe dogonat e shtet ballafaqohen direkt me taksa paguesit. Naser Osmani, kryetari i komisionit, ka thënë se projekt ligji do të përmirësohet me vërejtjet e deputetëve tjerë të Kuvendit të Kosovës. E në anën tjetër, zëvendës ministri i financave Agim Krasniqi ka deklaruar se edhe pse projekt ligji me dispozitat aktuale është i mirë, qeveria do t'i marë parasysh vërejtjet e komisionit. Krasniqi ka bërë të ditur se shuma e faljes së borxheve do të jetë rreth 680 milion euro. Ne kemi kalu prej një konflikti, njerëz të kanë pasur obligime edhe personale, edhe obligime tjera që ekonomia ka qenë shkatërruar, edhe biznesi ka qenë shkatërruar, edhe qytetarët një pjesë e madhe, edhe në atë kohë nuk kanë qenë punë, edhe sot nuk janë, nuk kanë të ardhna, të mjaftueshme, kështu që me këtë projekt ligj po besoj që po i pastrojnë pasqyrat. Krasniqi ka replikuar me Bali Muharremajn duke i thënë se ky projekt ligj është paraparë të bëhet pa u formuar qeveria e Kosovës. Ministria e Diasporës nuk posedon evidenca rreth menaxhimit të pasurive të saj, nga se nuk posedon zyrtar të pasurisë. Auditorët kanë konstatuar se kësaj ministrie nuk i figurojnë në regjistra disa gjëra që i kanë blerë, si kundër që i mungon një planifikim i duhur buxhetor. Dy tavolina e kanë kushtuar Ministrisë së Diasporës 2440 euro, ka konstatuar zyra auditorit të përgjithshëm. Por këto dy tavolina nuk ishen të regjistruara si pasuri të kësaj ministrie. Në raportin për vitin 2014 janë evidentuar edhe një sër parregullsish tjera. Si pas gjetjeve në projektin regjistrimi diasporës dhe mërgatës, ishin para parë që për vitin 2014 të shpenzoheshin 2.243.036 euro, ndërsa ishin shpenzuar vetëm 336.000 euro. Kjo si pas auditorve është rezultati planifikimit jo të mirë të tërë projektit, kalkulimet e të cilit nuk ishin bazuar në nevojat reale bugjetore për zbatim. Gjithashtu kjo ka ndikuar që në këtë kategori të deklarohen edhe kursimet bugjetore. Po si pas këti raporti, gjatë përzgjedhjes së objektit për qendrën e themeluar në Suedi, personi autorizuar nuk ishte respektuar regulorin për mbledhjen e së paku të tri ofertave për objektet me qera. Me rekomandim nga ushtruesi detyrës të drejtorit të qendrës kulturore, është përgjedhur një ofertues me të cilin është nënshkruar marveshja.
Banorët e Lagjës, qendra 1 dhe 2 të kryqytetit ankohen se nuk po mund të ndërtojnë objekte në pronat e tyre, për shkak se komuna nuk po jep leje ndërtimi. Ata kërkojnë llogarinë nga zyrtarët komunal që të bëjnë zgjidhje, e komunarët thonë se të gjitha problemet e tyre do të zgjidhen me planin rregullues. Banorët e Lagjës, qendra 1 dhe 2, ankohen se kjo pjesë e qytetit është ngulfatur nga ndërtimet e larta dhe pa kritere. Ata këto shqetësimi kanë shprehur në punëtorinë organizuar nga Komuna e Prishtinës, e cila punëtori kishte për qëllim identifikimin e problemeve kryesore të kësaj lagjeje. Jetesh Hetemi, qytetar nga Ferizaj, i cili para 16 viteve kishte vlerë një pronë afër objektit të prokurorisë së shtetit, tha se ende nuk ka leje për atë pronë, pasi që nga komuna i është të thënë që po pritet të realizohet plani rregullues. Prej së ditit që ku morë atë pronë, ku bë kërkesë për leje, deri sot u bënën gati 16 vite, halo leje nuk më i morë. Një leje të përkohshme, më kanë dhonë, amo leje të përhershme nuk japin. Besa Luzha, qytetare, tha se për shkak të ndërtimeve të shumta është ngulfatur pjesa e qendrës 1 dhe shkolla e muzikës Prenk Jakova më nuk ekziston, dhe se ka ardhur të kërkoj llogari nga komuna për këtë çështje. Unë kam ardhur më thonë si qytetare me kërku llogari dhe me thonë atëre ku do t'i bëhet vendi shkollës muzikës, se edhe është një nevojë që qyteti me pas shkollën e muzikës në qendër, sepse tash momentalisht nxënësit shkojnë në fushë Kosovë, shkollën e bujqësisë. Florim Krasniqi, ushtrues detyre i shefit të sektorit për planifikim nga komuna e Prishtinës, tha se rreth 45% e banorëve në kryeqytet nuk janë të informuar e rrëth planive regulluese të realizuara nga komuna në përlagjet e tyre dhe kjo tash si pas ti po paracet problem. Krasniqi foli edhe për problemet të cilat i kanë identifikuar në përlagjet e ndryshme. Janë disa rrugë të planifikume nën toksore, ka rrugë mbi toksore cilat i lidhen ndërtesat e që deri më tani na asë gja nuk kemi mujtë me realizu për i këti planit. Komuna Prishtinës të mërkurën do të organizojë dhe një punëtori me banorët e Lagjës Tophane, ku edhe aty do të paraqiten problemet e banorëve lidhur me planin rregullues urban. Tre persona janë arrestuar në Bresje të Fush Kosovës, pasi të njëjtit posedonin kokainë, marihuanë dhe 5 vetura pa targa. Të dyshuarit kishin rezistuar gjatë arrestimit, me qras 2 prej tyre dhe 2 policë kanë marrë lëndime trupore. Njësiti antidrogi policisë e Kosovës pas një pune operativo hetimore të hënon mbrëma ka identifikuar dhe arrestuar 3 meshkuj të dyshuar në fshatin Bresje të Fush Kosovës. Policia për mes një njoftimi për media ka bërë të ditur se gjatë realizimit të operacionit janë konfiskuar 1 kg marijuan, disa gram kokain, një arme lojt zastava si dhe një kamionit, në të cilin ishin të ngarkuar 5 veturat të lojit Nissan Terrano pa targa. Gjatë arrestimit, 2 zyrtar policor dhe 2 të dyshuar kanë pësuar lëndime dhe të njëjtit kanë pranuar tretman mjekësor. Me urdhër të prokurorit të rastit, të dyshuarit janë dërguar në qendrën e mbajtjes deri në një vendim tjetër të organeve të drejtësisë. Hetimet në lidhje me rastin ende janë duke vazhduar. Bizneset në Kosovë nga sot e tutje kanë edhe një zyrë më shumë, ku mund të ankohen dhe të kërkojnë zgjidhje për problemet e tyre. Bëhet fjalë për zyrën e cila u përurua në ambientet e kuvendit të Kosovës. Nga sot në kuvendin e Kosovës do të veproj zyra komunitetit të biznesit, e cila mundëson që të ufroj bizneseve qasit të drejt për drejt në përgaditin e legislacionit të fushës ekonomike. Në ceremonin e hapjes e kësaj zyre, gjatë një takimi pranishëm ishte dhe kryetari Aleancës Kosovare të biznesit, Agim Shahini, i cili ka thënë se qëllimi kësaj zyre është që të gris dialogun mes bizneseve. Qëllimi kësaj zyres është që të ngrit dialogun mes bizneseve, grupeve parlamentare, komisioneve, deputetve, por edhe vetë qeverisë Kosovës në aspektin ekonomik për të përmirësuar këtë dialog dhe për të eliminuar mundësitë e pengesave që komuniteti i biznesit ka identifikuar gjatë gjithë kohës. Si pas ti, gjendja ekonomike në Kosovë është shumë e rëndë, si dhe bën apel që bizneset e ndryshme mos të hezitojnë të i paraqesin problemet të tyre.
Përfaqësuesi nga Oda Ekonomike e Kosovës Arif Elshani ka thënë se kjo iniciativë është historike dhe sipas tij bizneset tash etutje kanë ku të adresohen. Unë mendoj që iniciativa e lindur nga Komuniteti i Biznisit për Formimin apo hapjen e një zyres komunitetit për Kuvendit të Kosovës duhet të quajmë që është një rast shumë i mirë apo historike që kërkesat tona të adresohen në mënyrë sa më të drejtë. Ndërsa Arjan Zeka, kryetari i Odës Ekonomike Amerikane, kërkoi nga deputetët që të heqin tatimin mbi dividendat, sepse të hyrat nga kjo taks nuk sjellin ndonjë dobi të madhe për vendin. Ndërkaq të pranishëm në këtë tryezë ishin përfaqësues të bizneseve të ndryshme. Hapja kësaj zyre të biznesit në kuvend ishte një premtim i dhënë kohë më parë nga kryeparlamentari Kadri Veseli. Shërbyesit civil në Kosovë janë të pakënaqur me pagat që marrin dhe me trajtimin që u bëhet nga institucionet ku punojnë. E në anën tjetër, Ministria e Administratës Publike ka për synim krijimin e një shërbimi civil modern, efikas dhe të paanshëm politikisht. Shërbyesit civil në Kosovë nuk trajtohen si duhet. Administrata publike është politizuar, ndërsa shpeshherë punëtorët largohen nga puna për shkak të bindjeve të tyre politike, por edhe ka nga ata që janë të pakualifikuar dhe punojnë nëpër institucionet publike. Kështu është të thënë në debatin me temën gjendja në shërbimin civil në Republikën e Kosovës, të arriturat dhe sfidat i organizuar nga Ministria e Administratës Publike për ndërt 23 qershorit, dita ndërkombëtare shërbyesve civil. Zëvendës Ministri Administratës Publike Hajreddin Hyseni ka thënë se kjo ditë ka për qëllim të ndihmojë dhe të mbështesë në punësit civil. Dita shërbyesve civil ka për qëllim për të festuar vlerat e shërbimit civil në shërbim të qytetarëve, të nxjerrë në pak kontributin e shërbimit civil në procesin e zhvillimit të një pune në punësve civil dhe për të mbështetur të rinj për të kontribuar dhe bërë karrierë në sektorin publik. A i theksoj se kjo ministri është duke punuar në zhvillimin e shërbimeve civile, si dhe po punoj në depolitizimin e administratës. Ndërkaq kryetari sindikatës të shërbyesve civil, Mursel Zymberi, theksoj se janë të zhgënjur në ligjin e pagave, nga se si pas ti, premtimet për rritjen e pagave janë lën anash. I pyetur se si është gjendja civile në Kosovë, Zymberi për Tribuna Channel ka thënë se ka pasur raste kur shërbyesit civil për shkak të bindjeve politike janë larguar nga puna. Sipas tij, ka shërbyes civil të pakualifikuar pa përvojë pune. Po na vjen në punë disa raste shërbyes civil të pakualifikuar për pa përvojë, po dihet edhe kjo. Drejt më pa pik përvoje vjen ma drejtar, kemi pas raste deri tash pas një ditë përvoje edhe ministër shkon vot, por kjo është me këso konkurse, me këtë formë të nivellit të punësimit, nuk mund të presim në organizim të shtetit mirëfillt. 23 qershori, dita ndërkombëtare e shërbyesve civil, ka filluar të shënohet që nga vendimi i Asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara në vitin 2002. Ka filluar punimet konferenca regionale për policimin në bashkësi. Ky janë diskutuar mjetet dhe mundësitë e një përdorimi efikas të policisë për të krijuar siguri të përbashkët rajonale. Në konferencë po marrin pjesë përfaqësues nga policia e Kosovës, Shqipërisë, Serbisë, Kroacisë, Malit të Zi dhe vendeve të tjera. Bashkëpunimi i policive të rajonit është forma më e mirë për të krijuar një siguri të përgjithshme. Kështu është thonë në konferencën regionale krijimi dhe përdorimi efikas i forumeve për siguri në bashkësi, e cila po i zhvillon punimet në Prishtinë. Shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Jean-Claude Schlumberger, e ka cilësuar si një element parësor bashkëpunimin ndërrajonal të policive. Duke përmendur ndihmën në këtë misioni për policinë e Kosovës, ai është shprehur i kënaqur me arritjet të kësaj të fundit. OSBE ka ndihmuar në themelimin e 34 këshillave për siguri në bashkësi në tërë Kosovën, dhe këto kanë ndihmuar përfaqësuesit e policisë për të zgjedhur problemet e komunitetit. Ambasadori norvegjez Jan Brath ka deklaruar se bashkëveprimi i policisë në raport me komunitetin tregon për nivelin e demokracisë në një shteti. Policimi dhe komuniteti janë të ndërthurura dhe të varura, dhe kjo dëshmon se shtetet kanë kaluar nga urdhri i vjetër kur policia ishte pushteti. Sot policia pasqyron një frymë demokratike dhe vlera shoqërore të një shteti. Ai ka përmendur edhe një sondazh të publikuar vitin më parë,
ku besimi i Komitetit të Kosovës i ka dhon vot maksimali policisë të Kosovës para e uleksit dhe këforit. Përfaqësuesi i policisë të Kosovës, Shefqet Beqaj, duke folur për krijimin e policisë, ka theksuar se misioni kësaj force është që të jetë një urë ndërlidhëse për problemet të qytetarve. Qëllimi, vizioni dhe misioni i këtyne ekipeve ishte dhe mbetet bashkarisht zyrtar policor dhe qytetar zonave të përgjithsisë në nivel të komunave, të stacioneve të policisë, ndërtojnë urat komunikimit dhe të bashkëpunimit për të identifikuar, trajtuar dhe kërkuar zgjidhje për brenga shqetësimet, frikën dhe problemet. Konferenca do zhvilloj punimet 2 ditë, ku do të jepon konkluzionet të përgjithshme për policimin e përbashkët. Kandidatët e majt po e përjetoj një fitore bindëse nga zgjedhjet e së dielës. Deri më tash ka përfunduar procesi i numrimit të votave në 57 bashki. Në 22 prej tyre kanë fituar kandidatët e majt, ndërsa në 14 fitues janë kandidatët e së djathtës. Kandidati i Partisë Socialiste për kryetar të bashkisë të Tiranës, Erion Veliu, ka shpallur fitoren. Fitoren ati i ka uruar edhe kundër kandidatin nga PD-ja Halim Kosova. Komisioni qëndror i zgjedhjeve në Shqipëri deri më tani ka përpunuar 95% të rezultateve për kryebashkiak nga zgjedhjet vendore të 21 qershorit në Shqipëri dhe në zonat ku ka përfunduar numrimi i flet votimeve për kryetar bashkie, ka vijuar numrimi i votave për këshilltar. Gara për Tiranën ka qenë ashpër në fushat, por nga numrimi i votave, kandidati i Partisë Socialiste Erion Veliaj rezulton me një diferencë prej afro 40.000 votash nga rivali demokrat Halim Kosova. Në konferencën për shtym nga selia e Partisë Socialiste, Erion Veliaj ka shpallur fitoren nga të dhënat paraprake. Ai ka falendëruar ekipin mbështetës duke nisur nga kryeministri Edi Rama, por ka falendëruar edhe kandidatët kundërshtar në garën për Tiranën, duke shënuar një precedent të ri në politikën shqiptare. Fitoren Veliaj tia ka uruar edhe kundër kandidatit tij nga Partia Demokratike Halim Kosova. Numrimi vazhdon, por fituesi kësaj gare rezulton Erion Veliaj, të cilin e uroj dhe shpresoj se do të mbaj premtimet e nuk do të zhgënjej qytetarët e Tiranës, ka thënë Kosova. Gjaditës, KSZU ka bërë thirrje partive politike, kandidatëve për këshilltar bashkiak dhe komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor që të respektojnë vendimin e KSZ-s që ka të bëjë me leje qëndrimi në vendet e numrimit të votave. Deri më tani ka përfunduar procesi i numrimit të votave në 57 bashki. Në 42 prej tyre kanë fituar kandidatët e majt, ndërsa në 14 fitues janë kandidatët e së djathtës dhe një i partisë së minoritetit grek Mega. Festivali i muzikës qytetare Zambaku i Prizrenit këtë vit do të mbahet me 25 qershor, ku në konkurencë do të jenë 16 këngëtar nga të gjitha trevat shqipfolëse. Derisa viteve të kaluara, kjo ngjarje është kritikuar për cilësinë e dobët. Këtë vit njohës të muzikës shqiptare kanë bashkuar forcat që t'i akthejnë begatinë e dikurshme. Zambaku i Prizrenit, i cili u themelua në vitin 1986 e që ishte thuaj se i vetmi organizim që mblidhte çdo vit artistët më të njohur shqiptar në qytetin e vjetër të Prizrenit, këtë vit do ta shënoj edicionin e 27 me radhë. Kjo ngjarje viteve të fundit ka marrë shumë kritika për mënyrën e mbarvajtjes së organizimit, kaçi cilësitë të dobët organizativ, si dhe interpretimit jo të drejtë për drejtë nga artistët. Por këtë vit, të paktën për nga ana artistike, nuk do të ndodhë një gjë e tillë. Kështu u shpreh drejtori artistik i këtij edicioni, Valton Beqiri. Zambaku i Prizrenit si festival duhet të jetë ende i gjallë, duhet të bëhet me mishëm e shpirt, pa marrë parasysh se ndonjëherë kemi pas raste që festivali është organizuar sa për syje fasit. Festivali duhet të mbahet para se gjithash me interpretim live. Mendoj që pra ekzekutimi dhe interpretimi live vetvetiu i largon disa antivlera. Këtë vit Zambaku i Prizrenit do të realizohet nga Shoqëria Kulturore Artistike Agimi në bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës, Rrjetin e Organizatave të Kulturës së Prizrenit dhe Shoqatën e Kompozitorëve të Kosovës. Reshat Randubrava nga kjo e fundit shpreson se festivalit do t'i kthehet cilësiti. Mas lufte po jepet me tender festivali, kështu që ka shku degradim çdo vjet e ma shumë. Kjo është shpresa si vjet që
ta kthejmë, në më thonë, kualitetin që i ka pasaj festival, ta kthejmë si vjetë. Zambaku i Prizrenit natën finali do ta ketë me 25 qershor, ndërsa janë përzgjedhur 16 këngë konkurruese, për të cilat do të ndahen 4 çmime kryesore, festivali do të mbahet në Kino Lumbardi në Prizren. Në vazhdim lajmet kryesore që ka ndodhur gjatë ditës në përbot. Udhëheqësit e eurozonës kanë shprehur optimizëm për arritjen e një marrëveshjeje brenda ditëve të ardhshme për të parandaluar falimentimin e Greqisë. Kancelarja gjermane Angela Merkel ka thënë se propozimet e reja të ofruara nga Greqia përbëjnë një farë progresi, por ajo ka shtuar se nevojitet më shumë punë dhe se koha është e shkurtër. Greqia duhet të shlyej deri në fund të muajit një bozhë prej 1.6 miliard dollar që i ka fondit monetar ndërkombëtar. Në rast se dështon, vendi rrezikon të largohet nga zona e vendeve me valutë të përbashkët. Ndonë se nuk është arritur ende një marrëveshje, pengesat kryesore janë hequr, kanë raportuar mediat ndërkombëtare nga Brukseli. Vetëm nëse arrijet një marrëveshje, kreditorët do të zhbllokoj një këst final prej 7.2 miliard euro të ndihmës financiare për Greqinë. Kryeministri i Pakistanit ka kërkuar marrjen e masave emergjente për shkak të të nxehtit të madh në provincën jugore të Sindit, që ka marrë 510 njerëzish. Autoriteti kombëtar për menaxhimin e katastrofave deklaroi se ka marrë urdhër që të ndërmarrë masa efikase dhe të shpejta ndaj situatës. Në kuadër të masave është angazhuar edhe ushtria, e cila ka ngritur disa qendra të vogla mjekësore për të ardhur në ndihmë njerëzve. Autoritetet shëndetësore deklarojnë se shumë vdekje janë regjistruar në qytetin më të madh të vendit Karaçi, që në ditët e fundit ka përjetuar temperatura që kanë arritur deri në 45 gradë Celsius. Ndërkohë, disa qindra pacientë që po vuajnë efektet e vapës së madhe po trajtohen në spitalet shtetërore kanë njoftuar zyrtarët lokal. Situata ka bërë që në vend të rritet kërkesa për energji me qëllim përdorimin e ajrit të kondicionuar. Moti i nxehtë nuk është i papritur gjatë muajve të verës në Pakistan, por reduktimet e gjata të energjisë e kanë përkeqësuar situatën në vend. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë miru pafshim.